Krejt shpenzimet e keni çu që kontrolla për me pas fëmijë. Për me pas fëmijë, po deshti lumi Allah. Alhamdulillah që paska falë. Të sot i bojna 20 vjet martesë. 20 vjet. Do të thonë mas 11 vjete e paske çikën, a? Po që çikë që 20 vjet jena në qit shpi, jena pa ujë, pa ujë. Që tash rrymë s'kena, unë e ka du me shku në qytet kesh me marrë do ujë, nja katër kanta. Ku me marrë ujë? Voshtre. Pej sherit e morëm me pi, me la, me mërtesha e qes, pej kante e qes ate, ujë s'kur s'ka, ja jetë s'është. E nxeni ujin në shpret? Ujë në qepë e parci, i shpëret e gjitha. Veç për një strehim, se me na nxonë i vedimi mm -hmm. që të. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, jemi në fshatin Dumnicë e Poshtme, komuna e Vushtrrisë. Kemi ardhur me e vizitu një familje tre anëtarëshe. Po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po ja dëgjojmë hallet edhe po shpresojmë që s'kemi me i harru. Hajde. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Që jo, A jeni mirë? Që shqyte, Si kalon? Qa po bane? Që jo. Kena dalë me vizitu pak. Faleminderit si një orë. Qysh e ki emnin? Sabrije Hasani. Sabrije Hasani. Me kan jeton Sabrije? Veç me burrë edhe me një qikë. Burrë edhe një qikë. Po. Burri, qysh është? Burri valloj diçka është pej hasme. Aha. Pa që? Po. Edhe që të hina në që shpi të hujtë, ne? A punon, burri? Jo, kërkon. Që të një djali kojshive ka marrë një tri det ka punue. Aha. Edhe mo kërkon që 7-8 muj det kërkon. është i jo. smut, kur të është mirë, shka në merr ai djali, kur s'është. Aha. Jo, kërkon. Jo. A ki qika djalë? Me që qikë kam. Qikë, sa vjet i ka? Mas 11 vjetë, 9 vjetë. 9 vjetë, në shkolla është? Po që që tash të ka du mi qu kesh. Apo? A ka shkollën afër, a larg? Valloj larg barë. Larg. Valloj gjysë ore, gjysë ne, ka herë ja hupi, ka një orë dimnit, kur kush shkurtohet dita, ka një orë ja hupi. Pasha Zotin me qizme dal dhe atje, tri herë i në rrejt matë Mm, s'kishe rrugë hiç këto? S'kena na ka herë i bina këpët, po tash të jenë livruara, tash të pjë vjen mërzi gjithë. Në, e shpia, e kujna është shpia? E konetve. Konetve. Që 20 vjet jena në qit shpi, jena pa ujë, pa ujë, që tash rrymë s'kena, unë e ka du me shku në qytet kesh me marrë do ujë, nja katër kanta. Ku me marrë ujë? Në Voshtre. Në Voshtre? Në Voshtre se i kena zgatë shllapat pej te qajo shpia që ate, i kena zgatë me marrë kështu ujtë me mush këtë bunarin e ri, e kena qelë një bunar të ri, po. që nja katër vjet, a pesë i ka. Kush e ka qelë ato? Valloj, vetë e kanë qelë, qysh kanë mujtë, konet. Po. Veç sa me pasu, edhe ata janë dalë, që atje që e shpia bardhë, janë dalë edhe ata me qera se s'kanë pasu. Mm. Edhe tash na jena me që të rrugë s'ka, po. një sociale kena. Sociale. Sa vjet i ki, Sabrije? Unë i kam 47. 47. Kur je martu? Jam martu e me të në ndëjtë sot i bojna 20 vjet martesë. 20 vjet. Do të thonë mas 11 vjete e paske qikën, a? Po që qikë kena se s'ka pas nevojë me ardhë kërkush me na vizitu neve. Aha. Po neve na kanë shku paret për mjek, gjithë na kanë shku. Qatë cent që ka punu burri kur ka mirë, Po. gjithë qatë pare na veç për mjek. Për mjek. Në klinikën amerikane jam kam, po deshti i lumi Zot që të Voshtre, bona një kontroll të Bajram Dervina, mm -hmm. deshti fate që të shket po. patën. Do të thonë, krejt shpenzimet e keni çu që kontrolla për me pas fëmijë. Për me pas fëmijë, po deshti i lumi Allah, Alhamdulillah që paska falë. Po. Tash Qysh po jetoni Sabrije me idare? Vallahi, për me idare nuk je kom keq, mm. se morë me thonë një mutër, një kunat, ka herë që të ka 50 euro, na i qujmë, po gjithë tash të ju jenë rritmi e vetë, po. edhe tash barë kërkujna s'po du mi jo boe, mm -hmm. burri kur ka punu që ata centa i këmë ujtë veç për që qikë. Për qikë. Për që qikë, po mas keq të jena se ujë s'kena. Ujë, jo. Shpitune s'kena. Mm -hmm. Që qikën e kur s'më e baj një shpi. Është një kohë me ditë ku milion që qikë. Se që burri smut, mm -hmm. vetë edhe vetë s'muj, sa do të me quër anë, në katër kontane, dejt vi pej trafe, unë dy portmoth në a mi kop qikën, a mi kop çantën e qikës, a kontat me kolicë, që qatë kolicë e kam si Mercedes, mm. i qes kontat, edhe i bi ka herë valloj kojshia, kur ishëm reja s'folle, theshin hajtë se po të një mujna, edhe mi beshim po tash të largina, krejt në përpuna, kush s'ka mm. kush na një më tjerë të në s'kena, ma keq s'di ku ku Në komuna këni bo në kërkesa diçka? E kena bo kër, kërkesën rrashe 5 vjetë. Mm Edhe që tash të smromi ju më konë, tash na e bëjmë një zgjidhje, për qikë për mi qu shkollë. Po. Po, hajtë se këqyrëm dolëm i vizituj na njëherë na thamë për një banesë, mm -hmm. po taj qa bo nuk e di. Po për shplane, thanë, ka shpinë e madhe, në dy katëshe, po kur s'është e jotja, unë s'muj me thonë është e jemja. Mm. Ata kunet ku janë? Kunet? Po. Të në shehrin dolë me qyre. A, në qytet janë? Po krejt me qyre e ndolë, e na one me qyre s'muj me dolë se kur të vjen të vijmë në koqa 10 vjetë që të pagu s'e kina. Ah. Sa herë janë ardhë në për rrymë, qikës mi kanë folë fare, kanë thonë oj motër valloj, s'dina që më valloj këpo të na qe, drut veç sa i të sperruva, Po. për mi dhejtë shparite. S'po di çka me thonë, A po del kush mi vizitu ka? valloj kërkosh, Jo. kërkosh. Veç me ndihmën e qëti socialit që se qike, një motër që e kam jashtë, një konat të herë 50 euro, që një miske e edhe 20 euro, se kërkosh, po për me hangër e me pi, e baj i dorën vetë. Pse me të rejtë se jam kështu sarraf për shpi kam qef me i rujt senet krejt edhe për me hangër e me pi, ju, s'jek. Veç, jena lodh për qëtë rrugë, edhe pa shpi. Unë e thash qika shu që s'më ko kur kanë. Mm. Dje një qike një viske, a jam dhe 20 vjetë, kur shkoj, koj, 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 vëlloj në këtu të shpirtin, po thash qa me bo. E për një rrugë se këni bo kërkesë komunës, a? Një artu që të... Kam bo sa me hinë konet shpejvele. për haknive, Aha. po e që të në lanë, se një kujshi që të tha rrugë s'ka me shtru, tha se janë tre anëtar, kja ko brujnë e smu, Mhm. tha mi një mu, tha për një banesë, po ta jos. Po, drua këni pas për dimër, apo keni Valloj, fta? kena pos një 5 metra, Mhm. kena dhe do që të në shkollë, për dru kështë atë, Po. se pakicë. Mm. Po, Qika mirë është? jo mirë që ka është mirë shumë, veç po këtyre diçka s'po hanë, s'di që zaj Mm. Petrën. Po, zëtë ju një muftë. Inshallah, gjithë puna. Aman që ta më na e qelë, Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve, Faleminderit shumë. edhe me hangër me pikën a blej. Faleminderit për Edhe- marrë me pi. Inshallah si ju Po arrin tash. s'ka jo që në veç por një strehim, se me na nzonë i vedimi Mhm. që të, s'di që e bëjmë me kësaj që. A keni tokë dikun a diçka? Ha, jo s'kena. S'keni. Jo s'kena. Mm. Qa kam, më kam i pjesë që të konet e kam, po edhe këta që e kam të mirot të tyve, si vynë gja. Po. Se rrugë s'kan, lartë që të iti, lartë krejt. Numër telefonin, a din përmensh? Valloj për me nuk e di se Se harroj. di. 049 4 6 8 40. Okej. Jashtë që kështë të sakta. Stash e këqyri tani në telefon. Se Marrë, edhe e kam vetë, shtu. veç po kam që të dita është që të saktë, se edhe vetë po harroj, pse Që e më veç prej. pak. Po, numri i telefonit është 049 636 661. Po, se dy numra ne i kam, se njëri s'po mban mirë. Po, që kjo është? Se ta i kom dhënë dy numra. 636 661 049. Ti pak tregoja gjendjen me ana qysh është, unë po ja afroj ushqimet e këto. S'ka dhëna që ku rënin. Që të rrina, që të hojna, pina, krejt, që të dhomë kena, edhe një tjetër, aja tjetra nuk flejna, s'kur që se që të jena, që të sene i kanë, të shpia huj është. Që, A ka vllak diku në shtëpi ose? a? Valloj, qanina mas krevita, po edhe që kina ka pak, po për i gati kështu, mas po, edhe s'po bëhet fart, se për i gati. E me pika pi në shtëpi, në shtëpi. Valloj, po kolmin e ka që i pikë krejt, në të na unë pasha zote, he pika, krejt bedot na kam, po veç tash të kena ly pak e kena dhonë i leje, se bedot na ban. Se në veç që ky kot i porë është, kështu që edhe që vina na që të së shpia huj është e naltë është e pa bo me meremet. Që të krejt të janë tuja, qa kena dhe rot na që qike kena që na ka qujlu me Allah. Tjetër s'kena. Shpëtuj, tash të Po më bëhet sa dimrit këtë. ku që është zbohet, vallahi bëhet zejher ftaft, veç Edhe në fort tenën, veç për që qikë që shkollë, që veç i mazur, që se Tu maqinën e teshave, a i keni? Po, maqinën, po, një konat ma ka blije, maqinën e kina, t'lomjës, po, të tyra të sene kretë të janë, që të maqinën e ka blije, falenderoj shumë, si më ka blije. Edhe qikës shumë i ndihmon. Mi ta në senet kështu qikë si ja ka plotsu dëshirat, po na jena keq për një strehim shumë. Edhe për ujë. Ujë s'kina që kontat na, që tash ka du me shku në qytet, kesh veç tash të që një qikën Në shku. shko pastrujo? Ha? Po. Shko pastrujo? Që kontat kë kina, na s'kina ujë hiq. Pej sherin e morëm me pi, me lo, me mërtesha e qes, pej konte e qes ate, ujë s'kur s'ka, ja jetë s'është. E nxeni ujë në shpret. Ujë në qepe parcin, i shpëret e gjitha. Në Po vëlloj mi nxej, që veç sa pastruva qikën, se rri ma u nalt, edhe s'ka. So sen s'ka. Që të janë ujin që e ke marra? Po ujë, që të pe, që edhe kontat ka du me shku në qytet kesh, po pequ qikën në shkollë, Po e merr ujin në qytet. e morëm vështëre. Në e qeshme është e mushëm. Po një qeshme është aty, që aty e mushëm, edhe i bina kont aty që i kambe, ka herë kambe ty besna merë, se din që veç me një social, tani ta asfalli kryesor që aty, pi që aty me kolicë, që kolicën e bon hazër për mi morë kontat. Po pequ që i në shkollë, s'mujta. Tash dete që i këto ti marrë mësu se s'leje dhe sa ka për me lëshu, se taj s'ka kush ma merë.